Te psalmin 101, vargu 34, lexojmë. Nuk do të vë para syve të mi, as gjë të keqe. Unë e urrej sjelljen e atyre që dënojnë. Nuk do të lejoj të bëhem si ata. Zemra e çoroditur do të largohet nga unë. Nuk dua t'ja di për të keqen. Këtu psalmisti thotë se nuk do të vë para syve të mi asgjë të keqe, pra do kujdeset për atë që ai vështron, për atë që ai dëgjon dhe për çdo gjë që mund ta drejtojë nga mëkati. Ai do të jetë rigoroz në çdo gjë dhe nëse një tundim i vjen përpara, çdo lloj shqise, ai do të largohet direkt, do të bëjë maksimumin për të mos rënë në tundim. Gjithashtu thuhet në pjesën e dytë se urren sjelljen e mëkatarëve. Dhe këtu thotë që nuk do të bëhem si ata, për nuk do lejoj veten të bëhem si ata. Ka dy mënyra, o do bëhemi mëkatar si gjithë bota, ose do ecim me Perëndin dhe do ecim në shenjtë të ri. Nuk ka një rrugë të mesme, prandaj duhet marrë një vendim. Kështu që vendimi është që të mos bëhemi si bota. Dhe këtë e bëjmë me anë të fuqisë së Perëndis. Dhe këtu psalmisti në fund thotë për zemrën e çoroditur, e cila natyrisht është e nevrishme për Zotin dhe është ajo që bën kompromis me mëkatin. Është ajo zemër që nga një anë do t'i shërbej Perëndisë dhe nga ana tjetër do që ose kërkon kënaqësitë e kësaj bote. E kjo është një zemër e çuditur që duhet të heqim nga vetja jonë dhe t'i shërbejmë Perëndisë ashtu si ai na siç ai na e kërkon dhe t'i shërbejmë atit me gjithë zemrën tonë dhe ta duam atë me gjithë shenjën tonë.